المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësitë dhe begatitë e panumë të cilat e ka dhënë. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi kurorin e profetësisë, mbi zotërin e njerëzimit, mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij e cila ishte fisnike, mbi shokët e tij të cilët ishin besnik, edhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë edhe ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e takimit me Allahun subhanahu wa taala. Në një udhëtim e sipër, disa udhëtarë ishin duke udhëtu në një autobus. Gjatë udhëtimit, pjesë të ati autobusi në atë udhëtim ishin edhe disa fëmijë, të cilët vazhdimisht ishin duke trazu udhëtarët e autobusit, dhe si pasoi mas një kohë, udhëtarët e autobusit ankohen tek prindi i këtyre fëmijëve, duke ju drejtu se a ka mundësi që këta fëmijë t'i marrin dhe t'i qetësojnë, nga se gjithë autobusin janë duke e trazu. Babaj i këtyre fëmijëve ju drejtohet tyne duke i thanë se para dy orëve e kemi përfunduar xhenazën e këtyre voklushave, të cilët ju ka vdek nana dhe si pasojë e kanë pamujtur që mi qetësu. Kur e dëgjojnë këtë përgjigje nga babaj i tyre, atë i gjithë autobusi filloi duke i josh dhe duke i argëtu këta fëmijë, nga se e dishin gjendjen e tyre. E tillë është edhe gjendja dhe situata në momentin, në kohën tonë. Ku gjithë njerëzimi për shkak të ndodhive që kanë ndodhur dhe informatave që janë duke na ardhur, edhe qasja jonë ka ndryshuar ka si çdo gjë. Madje edhe sistemi i jetës, kjo vetëm e vetëm se na kanë ardhur disa lajme se diçka është duke ndodhur në globin tonë. E tillë është edhe lajmet të cilët na kanë ardhur nga Allahu subhanahu wa taala. E gjithë revelatë hyjnore, për shkak se kur i zbriti profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe kë filloi që t'ja kumtoj banorëve të Mekës, e pastaj kjo revelatë hyjnore, kjo shpallje u shpërda në të gjithë gadishullin arabik, e pastaj edhe në gadishullin e Azis dhe të Afrikës dhe të Evropës, dhe njerëzit e pranuan këtë shpallje nga se ishte iman që i shpon të zemrat e tyre. Dhe njerëzit u ndryshuan kështu kësaj, në konform kështu shpalljes, u ndryshuan edhe kështu njerëzit të cilët i rrethojnë. Ne në situatën që jemi duke jetu, njeriu ka mundësi që duke pas frikë nga diçkaja, me qenë me lanë vetë. Në që se njeriu ka frikë nga një smundje, është smundje në vetë vetë. Në që se njëriu është duke prit një strohë dhe një musibet, është musibet në vetë vete gjatë pritjes e asaj. Andaj, neve, besimtari cili ka iman në Allahu subhanahu wa taala, i mjafton që çdo gjë është në dorën e Allahu subhanahu wa taala. Wa ilayhi yurja'u amru kullu, dhe çdo gjë do të kthehet tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe i cili ka kriju, nuk ka mundësi që me dorëzu të dikush tjetër. Andaj besimtari beson fuqishëm se çdo gjë që ndodh me kaderin edhe vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Kjo është nga ana shpirtërore që neve në jep qetësi, nga se e njohim krijuesin e gjithësisë dhe e adhurojmë atë dhe e dimë se një ditë gjithë kemi dalë para tij. Prandaj, qoftë në fazën e koronavirusit apo jashtë saj, njeriu duhet vazhdimisht të investojë në imanin e tij. Që njeriu ta njohë Allahun subhanahu wa taala, qoftë këtë fazë, apo qoftë edhe pas kësaj faze. Neve në takon që një ndër forma që besimtari e ruan imanin e tij në këtë situatë është meditimi. Njeriu, po që se e mediton, ka përfitime të shumta. Mirëpo, shkaqet që na ndalojnë nga meditimi, e cila është porta madhe madhe që njeriu dhe besimtari mundet me investu në rritjen e imanit të ti, është pikërisht meditimi. Mirë por neve në pëngon nga meditimi jetët dinamike që jene duke e jetu. Ku njeriu që në momentin ku zgjohet, dhe në momentin që i vjen koha dhe orari për të rani gjohë, vazhdimisht është energjik dhe vazhdimisht është i preokupum me pun të ndryshme, sa që nuk ka mundësi mëndal me mëndu ndë njëherë edhe për vetën e vetë. Se valë, pse ka kriju Allahu subhanahu wa taala. Unë kam jetën time,
cilë kanë për të rjetu dhe një caktumë si gjithë tjerë, nga se se cilë një një ka fundin e vetë. E me pas, njëri u do të gjapë në logari për Allah subhanahu wa ta'ala. Qëfar vlere ka kjo jetë, kjo dynjan, ku adim se edhe gjyshët dhe babalar tonë paranesh, e kanë në shukë kjo dynjan. Qëfar vlere ka? Njëri u duhet ndalet edhe të meditoj mirë nga njëherë, pse është qëllimi i arës ti në këtë botë. Pse Allah subhanahu wa ta'ala të ka kriju dhe të ka dhanë logikët e shnoshtë. Konfirm kësaj, shpallë minore, të ka dërgu profet, të ka zbritë edhe liber, vetëm e vetëm që ti të kesh rrugën e qarë, urtimin të ndërgjët Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në bëndhiri në Kur'an që ne të meditojmë në krimin e ti. Inna fi khalqi s-samawati wal ardi, wa ikhtilafi l-lejli wal nahari, wal fulki l-lati tajri fi l-bahr. Ku Allahu bëndhiri në çdo detaj, në krimin e tokës edhe qiellit, në ndryrimin e ditës edhe të natës, në detin, në çdo gjë që bën thirrje Allahu subhanahu wa taala, që ne të meditojmë rreth krijimit dhe nëpërmjet meditimit të krijimit ta kuptojmë madhninë e Allahu subhanahu wa taala, i cili kujdeset për çdo gjë që ekziston në këtë univers. Madje edhe gjethi i cili është vyshkur, fahet dhe bjen nga pema, nuk bjen përveç se me vullnetin, me dijen e Allahu subhanahu wa taala. Nga ana tjetër, Allahu na bën thirrje që ne të meditojmë në Kur'an, ku thot, e felajt të bëru në Kur'an, a nuk meditojnë ata në Kur'anin, në shpallin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kë Kur'an, kë liber, sa e sa njerës i ka gjumzu. Dhe kë Kur'an, një kë liber, që është muqgjize për Allahu subhanahu wa ta'ala, është sfiduës për gjitha mendet e ndripërë. E Allahu subhanahu wa ta'ala, neve që në ka vendos iman në zemrat tona, në bëndhile që në të meditojnë në Kur'an, dhe si pasoj që të narritet imani. Pra njën nga si qëtame dhe njën nga rrugët dhe forme që ne të investojmë në ruajtjen e imanit tonë. Të meditojmë të kësulja më shkurta në Kur'an. Mirë po që është thesarë në vetë vetë, ashtu si i gjithë Kur'ani. Mirë po mjaftën ne që të meditojmë një këtë sure dhe të nadali në pa shumë gjerë. E që janë në raport me gjenën aktualet tonë, ku ne i bëm thirje se Sa punë kena dasht mi kry, mirë po kena thanë që nuk kena kohë. Ja erfë momenti ku se cili përinesh ishtë i izolum dhe ka kohë shumë që të investoj të pakti në imanin e ti. A i cili thë nuk kam kohë që të falë namazin, i erfë momenti ku ka shumë kohë në dispozicion që të adhërën Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu thot në surën Al-Asr, ku thot Wal-Asr, pashakurën. Allahu te bareke ve teala, i cili ka kriju çdo gjë, edhe ai me urtësinë e tij betohet në disa gjëra që i ka kriju. Dhe betimi i Allahut në ato gjëra na lën neve me kuptu vlerën që ka. Allahu te bareke ve teala në këtë rast është betu wal asr pashakohë. Koha është ajo që na e kena në dispozicion. Dhe me këtë kohë njeriu tenton që ta fitojë knesinë Allahu subhanahu wa ta'ala, gjennetin. Mirë po edhe ata, të cilët nuk janë të bindun urnëve të Allahu subhanahu wa ta'ala, në përmjet një kësaj kohë, janë duke e fitu gjennemi. Ko veprët e like dhe të shëmtymuna, dhe rebelimin kërshë Allahu subhanahu wa ta'ala, në një këtë kohë, në kapacitetin një kësaj kohë që ka, në dispozicion një kësaj kohë që ka, e i thënë urnëve të Allahu subhanahu wa ta'ala, për të adhim nga besimtari, i cili në këtë kohë që e ka në dispozicion, e shrezon që ti në nështruat Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu thot, wa l'asr, pasha kohën, innel insane le fi khusr, me të vërtet njeriu është në një humbje të plotë. Illa levine me përjashtim. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i tregon ata cilët i ka përjashtu për këti shkatërimi dhe për këti dështimi dhe për kësaj humbje ku në tregoj para prakesh në këtë ajetë. Ku thot illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Përveç atyre cilët kanë besu dhe kanë vepru vepra të mira. Për kufizimi i imanit, besimtarit është që njeriu me besu me zemën, me deklaru me gjumë dhe me vepru me gjymtyr. Në qofë se njëra për i këtyre mungon, imani ti nuk vlerë. Andaj Allahu në bënë thirrje në këtë ajetë ku thot illa alladhina me përjashtim. Ata cilët kanë besu, illa alladhina amanu, ata cilët kanë besu. Dhe ne thamë se meditimi
ish një nga portat ku ne investojmë në imanin tonë. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Ai cili ka besu dhe ka vepru veprat e mira. Pri nesh ishë kërkuar që na të vepru veprat e mira në njën e bindjeve të shëndoshta që kena në Allahu subhanahu wa ta'ala. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Wa tawasaw bil haqq. Edhe atë cilët e këshirojnë njëri tjetrin në qëndrimin e të vërtetës. Njëri këtë kohë mund të shfrytëzoj që madje qoftë edhe një mesazh duke qëndruar në shtëpi që ta përkujtojnë atë tjetrin që të ndështrohet Allahu subhanahu wa taala, që të adhurojë Allahu subhanahu wa taala, që të drejtohet atij në këtë kohë me tobë dhe pendim, nga se është e vetmja rrugë që mund t'i japin rrugëzidhje problemeve. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ذا أفون تدرش سيسيني برمش تكشيلوي ميري تيترين من الصبر قدري الله سبحانه وتعالى كل مومنت شي كاكريو نيرزيمين دل نكوه تونا من يكتب مصيبة شي ناكا أرض الله وجدي مشت إكا سبرغو نيرز ذا وجدي مشت إكا سبرغو نيرزيمين من سمون دي دبلات اندرشنا مير بو نيريو دوهت مديتوي kur t'i vinë këta sprova dhe bela, duhet të meditoj dhe të nxjerrin mësime përfituese që kanë për të shërby, që dhe masi që të largohet kjo bela, që në njëm t'i nështrojt Allahu subhanahu wa ta'ala. E lusim Allahu te bareke wa ta'ala që këtë smundje dhe bela që i ka rajt gjithë njerëzimin, Allahu të në largohet. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që imanin ton me në rujt qoftë në këtë fazë, qoftë edhe pas kësaj, dhe lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që me nadhar për fundim mirë, me nadhar shpirtin me iman, dhe ditën kur dalim për parati, me dalë pas e bakë. Aku li kohli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum.